zgjedhje. Ishim duke diskutuar për atë se keni kërkuar rinumërim, po besoj që u qartësuan. Unë që ka dhe elemente tjera cilat duhet i diskutojmë, sepse këto ndryshimet e evidentuara nga rinumërimi, nga 110 kandidat të Partisë Demokratike, 90 kandidatëve janë ndryshuar votat në rinumërimin e 3.5% të votave. Dhe për të qarua dhe për të gjithë shqiptuesit, sepse kam pa që ka pas interpretimet të ndryshme se kjo është një vijë dhe brenda partisë, që nuk qëndron, sepse si pas rregullores së KQZ-s, numërimin e votave në qendrat komunale të numërimit e bëjnë komisionerët e subjekteve tjera politike. Pra, nuk i numrojnë votat e PDK-s komisionerët e PDK-s, por i numrojnë komisionerët apo numruesit. Pra ju e përjashtoni faktin se ka pasur vjedhje të votave brenda partisë? Jo, sepse prandaj do ashta me sharu këtë pjesë, sepse votat e PDK-s i numrojnë komisionerët dhe numruesit e vetëvendosjes LDK-s dhe partive tjera që janë pjesë e komisionit për numërimin e votave. Kjo mund të atribuohet si nashta edhe gabim i qëllimshëm ose i pa qëllimshëm i atyre që kanë marrë pjesë në numërimin. Po pikërisht për këtë, zotëri Axhio, besoni se ka qenë ndoshta një lëshim i momentit apo qëllimisht u ka bërë dikush? Sepse jashtë legjislaturës, pra këtë herë jashtë kuvendit kemi edhe deputet të tjerë që me vite kanë qenë pjesë e legjislaturave. Kjo tani unë mendoj që këtu ka një gabim të evidentuar përmes një rinumërimi minimal dhe 96.5% të votave kanë me të pa verifikuara dhe rezultati zgjedhor nuk mund të certifikohet pa u verifikuar edhe kjo moshtër. Pasi që KQZ nuk publikoi raportin e sekretariatit për subjekte tjera politike, unë së bashku me avokatin tim kemi bërë analizën edhe të votave edhe të subjekteve tjera politike. Mund të them me përgjithësi që këto dallime janë edhe më të mëdha të subjekte tjera politike të lëvizjeve vendosje edhe të LDK-ja, pse ata nuk dëshirojnë ta ankohen, është çështje e tyre. Mi po sikur vetë KQZ-ja të bënte publik raportin e rinumërimit, atëherë edhe opinioni do të ishte i njoftuar për parregullësi të cilat kanë ndodhur në numërimin fillestar në qendrat komunale të numërimit. Kjo jo transparencë e KQZ-s lën shumë për të dyshuar. Në çka dyshoni ju? Se është bërë qëllimshëm në raport? E kam fjalën, po flasim për votat e juaja. Cili është motivi që KQZ nuk e bën transparente një raport sekretariatit të cilën ja ka pas për detyrim. Gjithashtu, ju bëjmë dije që as formular të rezultateve, të cilat e ka obligim të skanoj dhe të publikoj, KQZ nuk ja bërë publike. Në zgjedhjet e kaluara i ka bërë publike mas certifikimit të rezultatit zgjedhor, e mas certifikimit të mund të bësh publike, por nuk ke më procedurë të arkimimit. Nëse nuk gabom, ju edhe në legjislaturën e fundit nuk keni qenë deputet i zgjedhur. Dhe besoni që edhe në legjislaturën e fundit ka pasur në legjislaturën e fundit, pra vendosja është rritur edhe për 2 deputet më shumë nga votat e pranuara me postë të cilat ishin pranuar jashtë afatit ligjor, dhe sjellja ose vendimi, mënyra e administrimit të këtyre zgjedhjeve nga ana e KQZ-s, pra e argumenton që ankesa ime në zgjedhjet e dhjetorit ishte e drejtë, sepse ishin pranuar mbi 23.000 vota jashtë afatit ligjor të përcaktuar me ligjin për zgjedhje, të cilat ishin procesi ankimimit nga ana ime, sepse KQZ-ja me vendim kishte shtyr afatin për pranimin e votave me postë prej 10 deri në 12 ditë, ndërsa në këto zgjedhje KQZ-ja ka tërhequr votat me postë të nesërmen e ditës së zgjedhjeve deri në ora 4. Nuk ka votat pranuar në këto zgjedhje mas orës 4, siç e parashej ligji për votat me postë. Ndërsa në zgjedhjet e kaluara vetë KQZ-ja me vendim kishte shtyr këtë afat ligjor për 12 ditë. Pra edhe PZAP-ja që refuzoi ankesën time atë për këtë shkelje ligjore nga ana e KQZ, sepse KQZ-ja është institucion që administron me zgjedhjet, nuk është ligjbënëse. Ajo nuk nxjerr ligj dhe s'mundet me ndryshu një ligj cilën e ka votu kuvendi. Nuk mundet me ndryshu me një akt administrativ, me një vendim, një afat ligjor cili është i përcaktuar me ligj. Pra, votat me postë pranohen deri të nesër në ora 4, kështu shkruan në ligj. Dhe gjithashtu në ligj shkruan që ditën e zgjedhjeve kuti të votipit
hapen në ora 7, mbyllen në ora 19. Nuk mundet KQZ-ja me një vendim me zgjat afatin e votimin në një komunë caktuar, me bo ata deri në ora 12 me votu. Pra, këto janë afatet përcaktuar me ligj. Dhe kjo është ankesa ime e dorëzuar në PZAP dhe Gjykatën Supreme. Dhe me këtë vendimin që tash në këto zgjedhje, KQZ-ja i ka tërheq votat me post para orës 4, pra jap drejt ankesës time që e kam bën në 10 orë, dhe na tregojnë që mandati që është marrë i imi në zgjedhjet e kaluara është marrë nga shkelja e KQZ-s që e ka bot ligjit, dhe i ka qitë keq edhe gjykatësit, edhe PZAP-ën në vendimet e cilat i ka marrë, sepse tash da drejt që ligji po e sakson që nuk mund të tërhiqen votat me post pas orës 16. E qartë. Çka nëse edhe këtë herë ka një refuzim të kërkesës? Nëse PZAP